Pasi arrestoi te Silvan Bashun, një prej personazheve të krimit më të kërkuar në vend, policia e shtetit i ka dhënë një goditje të fortë bandës së Selenicës ku ai vepronte. 7 persona përfunduan në pranga dhe 3 të tjerë u shpallën në kërkim për veprimtari kriminale kryesisht në fushën e narkotikëve. Çerçis Velaj 33 vjeç, Anton Lika 28 vjeç, Daniel Lika 22 vjeç, Alti Veizaj 37 vjeç, Antonio Veizaj 27 vjeç, Mario Veizaj 22 vjeç, Romeo Likaj 29 vjeç u arrestuan në kuadër të operacionit koduar Vjeshta që sipas policisë ishte finalizimi një pune hetimore 6 mujore. Operacioni është përqendruar në dokumentim dhe goditje në aktivitetet kriminal kryesisht kundër kultivimit të bimë narkotike, po dhe veprave tjera penale si prodhimi dhe shitje narkotikëve e kryer në bashkëpunim, shpërdorim detyrës, rëmbajtje pa leje dhe mostallëzimi i krimit. Në bashkëpunimi me njëri tjetrin ata kanë kultivuar bimë narkotike në njësitë administrative të Selenicës që konsiderohen zonat me risk të lartë për këtë veprimtari kriminale. Janë evidentuar gjithsej 24 raste të kultivimit bimë narkotike në 5 njësi administrative: Armen, Sevaster, Brataj, Kot dhe Vllahim, ku më parë janë arrestuar, proceduar dhe shpallur në kërkim 16 persona, 8 arrestuar, 4 në kërkim dhe 4 gjendet lirë. Gjatë aksionit u sekuestruan armëzjarri, shumë aparash e eurosh, sikurse janë asgjësuar bim e fidan kanabisi. Ndërkohë burime thanë se forca speciale të policisë së shtetit do të qëndrojnë për disa ditë në qytetin e Vlorës duke i bërë një skaner qytetit bregdetar me qëllim për të vënë në pranga të kërkuar apo persona me rrezikshmëri të lartë.